Klara Sandulovic, vajza e kryetarit të Partisë Republikane në Serbi, Nikola Sandulovic, i cili u dhunuar brutalisht nga pjesëtarët e shërbimeve inteligjence serbe që më pas u burgos me akuza për veprën penale nxitje urrëties nga prokuroria e Nishit, ka thënë se fajtor për këtë është presidenti serbis Aleksandar Vučić. Sandulovic u shpreh se gjendja e babait të saj ka qenë rënd dhe kritike, ndërsa e kanë futur në burg dhe ende nuk kanë asnjë informacion për të. Ai është futur në burg me një brinjë të thyer në gjendje kritike, nuk mund të merrte frymëlirshëm, është traumatizuar. Ajo që dim deri tani është se nuk po merret trajtimin e duhur mjekësore, potencoi vajza e tij duke shkruar. Vučić është 100% përgjegjës për dhunën ndaj babait tim. Atë e kanë kërcënuar disa herë, por mua presidenti serb është diktator dhe ndaj tij unë do të ngrej padi, tha Sandulovic. Sipas saj, ndaj këtij sulmi të përsëritur ka reaguar vetëm faktori ndërkombëtar, ndërsa Serbia qëndron në heshtje.